ne putentojmë të takomi, ne putentojmë të marim informacione për personat që na i kanë zhdu, personat që na i kanë marë peng për anit të tre vite dhe të njëjtën kohë, i njëjti vëqqic, banë thire me pru shtrinë Kosovë më navra dhe sa, dhe të natyrshëm që ndikan indirekt dhe natyrshëm që ne, si të mos në djetor, nuk kemi pasur takime me palën sërbë pikrish për shkak të kësaj situate. Në Serbi kemi bërë kërkesa që të qasim edhe njëherë në lokacionin Shtaval, cilën kemi qenë vetëm në vitin 2022, për nuk kemi hasë në mbetje mërtore. Kemi bërë kërkesë qasim edhe në disa lokacione tjera, si në Shuhë Dollë, Novi Pazar dhe vendit tjera. Ga 24 lokacione që ne kemi gërmu, 11 për lokacione dhe kemi hasur në gjetje të mbetje mërtore njerëzve. Këtu po bëjmë një shkputje publikë.